Ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme Gent Sakaj priti në një takim në Tiranë përfaqësues politik të Luginës së Preshevës. Diskutimi mes palëve u përqendruar në një sër çështjesh dhe problematikash që hasin shqiptarët e Serbisë. Ne do të vazhdojmë ta luajmë rolin ton në artikulim të shqetësimeve të përbashkëta dhe mbrojtjen e drejtave të tyre. Ndam pikpamjet se pasivizimi i adresave konkrete dhe vendbanimeve të përgjithshme në Medvegjë specifikisht, në komunën e Medvegjës, nuk është një prirje izoluar, por realisht është duke ushtrir edhe në komunën e Bujanovcit dhe Preshevës, dhe kjo nuk është vetëm një mas për jashtimi politik, por realisht edhe një sulm mbi demokracin në përgjithsi. Përfaqësuesit e Luginës së Preshevës kërkojnë mbështetjen e Shqipërisë për fuqizimin e zërit të tyre dhe për përfshirje në dialogun Kosovë-Serbi. Ne me fuqinë tonë politike që kemi në Luginë Preshevës, kemi arritë që ta detyrojmë shtetin e Serbisë të nënshkruaj tre marrëveshje politike, edhe ato me ndërmjetësimin e faktorit ndërkombëtar. Megjithatë, fuqia jonë politike është e pamjaftueshme për ta detyruar Serbinë edhe të zbatojë ato. Kërkesa e shqiptarëve të Luginës Preshevës është tashmë e njohur për përfshirje në dialogun Kosovë-Serbi, por këtë do të adresojmë në Prishtinë, nga cila presim po ashtu një mbështetje të ngjashme që na dha ministri Cakaj dhe qeveria në Tiranë, duke shpresuar që proceset të cilat do të hyjë së shpejti Kosova dhe në të cilat gjendet rajoni të sjellin ditë mira edhe për shqiptarët e Luginës Preshevës. Në takim u ra dakord të hartohet një plan veprimi, ndërkohë që Cakaj njoftoi se do të vizitojë shumë shpejt Luginën e Preshevës.